Është xheloze për Izartën, ish bashkëshortja e Aldës flet troç, ja çfarë thot ajo. E ftuar në një emision teksa ka folur më shumë për rrugtimin e Big Brother VIP të Aldës, por edhe marrëdhënien me Izartën, ka qenë Ana Veseli, ish bashkëshortja e Aldo Markut. Ajo ka folur më shumë për rrugtimin e tij në këtë reality show, por edhe marrëdhënien që ato kanë me njëri tjetrin. Teksa e pyetur nëse ka pasur ndonjëherë një moment xhelozie, ajo tha: "Jo, xhelozia nuk është pjesë e imja, kam qenë ajo që ka përjetuar ato flirtimet apo emocionet e bukura që Aldo mund të jetë duke ia dhuruar dikujt tjetri, kështu që pse jo, nuk është në natyrën time të jem xheloze, njerëzit nuk e besojnë që nuk kam asnjë ndjesi të keqe apo xhelozi brenda meje." Teksa e pyetur për momentin dhe videon virale që u bë poshtë organit midis Aldës dhe Izartës, teksa çfarë ka menduar, ajo tha: "Unë kam qenë me mikeshën time të ngushtë kur ma ka dërguar videon, e pash video dhe kishte diçka që nuk shkonte aty, edhe mënyra se si ishin formuar fjalit nuk bënte sens. Një njeri e rritur e kupton këtë, edhe duke analizuar tipin e Aldës e kuptova që ka qenë duke folur për muskujt e barkut, thjesht e njoh Aldën shumë mirë." Teksa për marrëdhënien midis Izartën nëse mund të përputhen, ish bashkëshortja e Aldës tha: "Nuk e njoh Izartën, aq sa e kam parë mendoj se është një vajzë e re, më duket shumë interesante, e lezetshme e urtë. Nëse Aldo e ka parë si partnere potenciale, atëherë mua më bëhet qefi dhe do ta takoja kur të dilte jashtë Aldo." Ajo ndër të tjera u shpreh për Aldën se nuk i kanë mbyll dyert përfundimisht njëri tjetrit, duke shpresuar për një ribashkim, teksa përfundoi: "Me Aldën nuk i kemi mbyllur dyert, kemi edhe një fëmijë në mes dhe një mirëkuptim tepër të mirë, si çdo çift ka pasur moskuptimet e veta. U bën disa kohë që nuk jemi më bashkë, megjithatë mund ta pranoj se më ka marrë malli. Do të kërkoj të flasim me Aldën nëse mund të rindërtojmë diçka të re. Mendoj se mund të realizohet", u shpreh Ana Veseli.